Rikthemi drejt për drejt ndërruar shikues, do të ndiqni ministrin Balla në një deklaratë për median pas konferencës ku ishte i ftuar. Stagnatizim sa i përket le të themi ndryshimit të gjeneratave dhe në këtë aspekt mendoj që pas konsultimesh, pas një pune intensive të përditshme të kemi shumë shpejt një draft i cili do të bëhet publik. Ku dhe ju dhe opinioni publik është i mirë pritur, sepse në fund fundit konsultimet publike prandaj ja, por mendoj që ligji i ri policisë shtetit, i cili i është referuar dhe eksperiencave më të mira, duhet na garantoj një polici shteti e cila ti përgjigjet kërkesave të dhe pritshmërive të publikut në qasjen ton për ta shëndruar policinë e shtetit si institucioni më i besuar nga publiku në vend. Kështu që në këtë aspekt do e kërkoja mirëkuptimin tuaj që të presim dhe pak ditë sepse jemi ato momentet e fundit. Është një ligj kuptimin edhe për sa i përket numrit të neneve, edhe për sa i përket le të themi ndryshimeve, është një ligj goxha i madh. Dhe në këtë aspekt, puna përfundimtare është po aq e rëndësishme për ta bërë gati për t'u nështruar diskutimeve publike. Zotë Ministrë, në fjallën tua juve përmëndët edhe një kod të ri etike. Pse është i nevojshëm një kod i ri? Sa po kam rritur, e kujtoni në mes muajt korrik, kam kërkuar që kodi etik ekzistues të vendoset në dyert e çdo komisariati, kjo ka ndodhur. Por tashmë pas shumë konsultimesh edhe sa i përket kodit etik, mendoj që ka plot ide inovatore të cilat na kanë ardhur për të përfshirë. E vërteta është që është shumë e nevojshme që të rregullojmë qasjen e punojësve të policisë shtetit për të parandaluar çdo lloj kontakti të papërshtatshëm, për të parandaluar çdo lloj komunikimi të papërshtatshëm, në mënyrë që të garantojmë që punonjësit e policisë shtetit, apo të gardës republikës, apo dhe të ata të shërbimit të zjarfikës dhe të shpëtimit që hynë në jurisdikcionin e agjensisë mbikëqyrjes policore, ta kenë më të qartë që në ushtrimin e detyrës tyre duhet të parandalojnë çdo formë konflikti interesi, duhet të garantojnë punë me integritet lartë, dhe po ashtu elementë të tjerë që garantojnë sukses, por dhe besueshmërinë e publikut. Mos e harroni asnjëherë që aleati më i madh i policisë shtetit në detyrën e vet është gjithmonë publiku. Që të garantosh besimin e publikut, duhet punosh me integritet dhe me ndershmëri dhe në këtë aspekt edhe kjo konferencë sot për llogaridhënien i vlen ideve të reja për të çuar shumë shpejt për një diskutim tjetër publik edhe kodin e ri etik në policinë e shtetit. Zoti Balla, gjatë ditës së djeshme, por edhe gjatë javëve të fundit ka patur sigurisht arrestimin e disa personazheve të kërkuar nga ana drejtësisë shqiptare në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ka sinjale pozitive për të sjellë në vendin tonë këta persona? Para disa muajsh edhe ju nuk e besonit se ne mund të arrijmë që të identifikojmë dhe më pas të ndalojmë persona edhe në vënde me cilët nuk kemi marveshje ekstradimi. E vërteta është që gjej rastin të falenderoj autoritetet e agjensive lizbatuse të Emiratet e Bashkuara, me cilët kemi i komunikim pothuajsit për ditëshëm, lidhur me identifikimin dhe gjetjen e personave të cilët kërkohen nga drejtësia. Dhe këtu gjej rastin në nënvizoj për publikun një përgjigje që shpesh herë bëjnë shumë, edhe ju, edhe në studiot e darkave, se përse policia e shtetit po merret edhe me këta persona cilët nuk jetojnë Shqipëri, apo që le themi janë në këto vende, përfshirë këtu dhe Emiratet e Bashkuara. U mendoj se llogaridhënia duhet jetë e njëjtë për çdo qytetar. Pra, sa kohë që ke një vendim gjykatë, sa kohë që je në kërkim, qoftë edhe kërkim policor,
Detyra e policisë shtetit është që këta persona të gjendet dhe të vendosen para drejtësisë. Ne po punojmë me autoritetet e Emiratet të Bashkuara Arabe për të pasur sa më shpejt një marrëveshje ekstradimi. Pas disa jave do të jem zyrtarisht në Emiratet e Bashkuara Arabe për të takuar me autoritetet më të larta, qoftë Ministrinë e Brendshme, qoftë Ministrinë e Drejtësisë, për të finalizuar një marrëveshje e cila ta mundësonte që edhe ky vend të mos jetë bën si një le të themi oaz shpëtimi për gjithë ata që kanë probleme me drejtësinë. Dhe e vërteta është që duhet analizoj, kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me Agjencinë Lizbatuese të këtij vendi dhe rezultatet e këtyre ditëve po konfirmojnë këtë gjë. Koment për ngjarjen në Lushnjë? Tani unë i kam bërë komendet e mija që në momentin e parë, ku i kam kërkuar policisë shtetit edhe prokurorisë, pas kalimit, le temi, të emergjencës të shpëtimit të personave të plagosur dhe natyrshëm rishpreta njërë ngushëllimet e mija për familjen Hoxha, cilët humbën dy të afërmit e tyre. Në këtë fazë, shumë rëndësishme që policia dhe prokuroria të vazhdojnë hetimet. Më vjen mirë që policia e shtetit në raportimin paraprak ka identifikuar disa element të veprave, disa veprave penale, të cilat tashmë duhen hetuar thellësisht nga prokuroria dhe dua që t'i kërkoj kukuvajkave të politikës që le të lënë policinë e shtetit dhe prokurinë bëjnë detyrën si duhet. Zoti Balla, ju lutem dhe një pyetje për dronët bajraktar që u përruan ditën e djeshme në Kuçov. A do ketë akses policia e shtetit në këto dronë dhe si do përdoren nëse në mënyrë më komplet? E vërteta është që ne shpeshherë në punën e policisë shtetit përdorim edhe infrastrukturën e forcave të armatosur, jo vetëm dronët, përdorim edhe helikopterët, por edhe kapacitetet tjera. Dhe besoj që si çdo shqiptar, dita e djeshme ka qenë një ditë historike për vendin. Fakti që jemi vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor me një bazë ajrore të NATO-s dhe shumë shpejt dhe me një bazë detare të NATO-s na bën krenar për Shqipërinë tonë përbashkët. Faleminderit. Doqët Ministrin e Brendshëm Zotin Balla, që ka biseduar me gazetarët, linja e drejt për drejt do të shkoj për vilën 24 tani.